Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Të ndërrozër në fillim Allahun e madhruar e falenderojmë. E lutim që gjatë këtij muaji Allahu të na lehtëson, të na ndihmon, dhe të mundëson që të arrijmë atë që Zoti ka kërkuar nga ne në këtë muaj. Ne që zakonisht vite me radhë në kuadër të ligjëratave të Ramazanit, i kemi ligjëratat e zakonshme pas namazit sabahut, ku të diellën, të martën e tajtën, do të kemi mundësi të shoqërohemi gjatë tërë muajit Ramazan, inshallah me disa tema të dobishme, të rëndësishme për neve. Në kuadër të këtij aktiviteti gjatë Ramazanit, kemi trajtuar tema të ndryshme. Sot do të fillojmë një temë konsideruar nga më të rëndësishmet për neve në jetën tonë. Të nderuar vëllezër, ka disa tema që sot do të flasim për to, sot do që i trajtojmë, gjithmonë kemi nevojë për ato tema. Nuk mund të shkputemi nga ato tema asnjëherë. Janë tema të boshtit, janë tema të epiqendrës, janë tema bazike. Andaj, kjo tema që do ta trajtojmë së bashku inshallah gjatë ditëve që i kemi në këtë muaj, është pikërisht nga ky lloj temave, tema që duhet gjithë të trajtojmë, të flasim për to gjithmonë. Të flasim për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, por normalisht nuk kemi mundësi me trajtu jetën e tij tonë në këtë kohë të shkurtër që kemi, por kam përzgjedhur që të foli për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam përmes disa stacioneve të rëndësishme të jetës së tij. Jo krejt, ka shumë të rëndësishme, po disa nga ato që kena mundësi me i trajtu brenda këtij muaji. Andaj, do të jemi në shoqëri me Muhamedit alayhi salatu wasalam, do të jemi në shoqëri me jetën e tij, do të jemi në shoqëri me mësimet e tij, me stacionet e rëndësishme të jetës që ai ka lënë për to, dhe jo vetëm që këto trajtojnë në aspektin e historisë dhe rrëfimit nga e kaluara, por edhe duke i shndruar në mësime praktike për jetën tonë. Çka përfitojmë ne nga këto stacione, çka marrim ne nga këto mësime. Dhe kështu do mësuar biografia e Muhamedit alayhi salatu wasalam, të përzgjedhim rrëfimet e sakta, të vërteta të transmetuara, të përcjellim si duhet atë që realisht ka të bëjë me jetën e tij dhe ta konvertojmë pastaj në jetën tonë të përditshme. Si të jetojmë me mësimet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Të nderuar, Muhamedi alayhi salam nuk është figurë e zakonshme, nuk është njëri rëndomt. Për neve është njëri më i veçantë në jetën tonë. Allahu te baraka ve taala e ka obliguar çdo musliman me e pas model Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Allahu thot: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Ju e keni në Muhamedin alayhi salam shembullin më të mirë, shembull e duhur. Andaj këtë model duhet ta ndjekni. Gjithashtu na e dim nga udhëzimet e shpalljes se njeriu në varr pyetet. Çdo njeri që vdes në varr ka më marrë pyetje. Një nga pyetjet që kanë më në u bërë në varr është pikërisht ajo që ka të bëjë me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nuk mund të japësh përgjigje në pyetjen e bërë ky njeri që e dërguam kush është, nuk mund të japësh përgjigje në këtë pyetje nëse nuk din nga biografia e tij, nëse nuk i din stacionet kryesore të jetës së tij, çfarë ka bërë, ka shkuar. Normalisht detajet e kësaj jete nuk është e kërkuar mi ditë të gjithë, për shkak se është shumë jetë e detajzuar, shumë jetë e begat. Mirë, po stacionet kryesore duhet mi ditë. Veçanërisht ato që kanë të bëjnë me disa rrjedha caktuara në Mekë, pastaj shpërngulja, pastaj jeta në Medinë, e tjera me radhë nga ato që përbëjnë boshtin e jetës së Muhamedit alayhi salatu wasalam. Për nesër që flas për pejgamberin alayhi salatu wasalam, besoj që gjithmonë i mbetemi borxh këtij njeri të madh, këtij njeri të veçantë që Allahu xhallahu ala dërgoi me i nxjerr njerëz nga errësira e drejtë. Dhe këtë figurë kemi nevojë gjithmonë ta kemi para syve tonë, të flasim për Muhamedit alayhi salatu wasalam. Edhe në aspektin e konfirmimit të dëshmisë se ne besojmë se është i dërguar i Allahut, edhe në aspektin e shtimit të bindjes, edhe në aspektin e modelit shëmbëltyrës,
nga se sot jemi në krizë për shëmbëltyrë dhe model të duhur, po edhe në aspektin e sjelljes dhe edukatës që edhe para tjerëve të dukemi si pasues të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Jo dukje formale, po e sinqert, e vërtet, e përkushtuar, që tregon për një thithje të madhe të mësimeve në jetën tonë. Të nderuar, nuk ka biografi që është studiuar, nuk ka jetë përshkrim që është analizuar, e shtjelluar më shumë se jeta e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka figurë që, ka gëzu interesim më të madh jeta e tij, lëvizja e tij, fjalët e tij se figura e Muhamedit alayhi salatu wasallam. Nuk ka njeri në historitë njerëzimit, nuk ka në historitë njerëzimit që deri në detajet më të imta të jetës së tij dihet gjithçka, sikur dihet për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka pas asnjë njeri pasues besnik të denj, sikur se i pat pejgamberi alayhi salatu wasallam, që të përcjell me besnikëri, me sinqeritet, me zell dhe angazhim të plot, me përcjell ashtu si duhet, si ishte çdo lëvizje e pejgamberit alayhi salatu wasallam. Na dim edhe sa thinja në kokë ka pas, sa fije të bardha në kokë ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ne dim edhe për teshën e tij, ne dim edhe për ushqimin e tij, ne dim edhe për gjumin e tij, ne dim edhe për zgjimin e tij, për hyrjen në shtëpi, për daljen në shtëpi, e shumë detaje tjera të rëndomta nga jeta që për neve janë pjesë e adhurimit dhe pasimit të Muhamedit alayhi salatu wasallam. Adhurimi ndaj Allahut dhe pasimi ndaj Muhamedit alayhi salatu wasallam. Prandaj kjo figurë që ka gëzu kaq shumë interesim dhe vazhdon me gëzu interesim kaq të madh, a nuk duhet me qenë gjithashtu edhe në jetën tonë me interes të madh të mësojmë për Muhamedit alayhi salatu wasallam, kush ishte, çfarë bënte, ku shkonte, çfarë thonte. Se paku, sikur që theka, udhëzimet kryesore, fjalët kryesore, stacionet kryesore, ka shkoi, çfarë bëri pejgamberi alayhi salatu wasallam. Të nderuar, ajo që do të fillojmë me ta sot është një stacion i rëndësishëm i jetës së pejgamberit alayhi salatu wasallam, i cili është i hershëm, shumë vite para se më është shpallja. Mirë po është stacion që Allah e ka përmend. Që Allah thot, elem yajidka yatiman fa awa. Allahu xhallahu të ka gjetë jetim. Allahu të ka gjetë, pa prind, dhe ai të ka strehu dhe është kujdes për ty. Pejgamberi alayhi salatu wasallam të ndërozur është rrit jetim. Dhe ky stacion i jetës së tij kishte ndikim të madh në jetën e tij. Dhe gjithashtu jep mësime të mëdha për jetën tonë. Sipas transmetimeve më të sakta, babai ka vdek e ky ende ishte në barkun e nënës së tij. Nuk ka lind pejgamberi sa me babai i tij ka vdek, Abdullah. Kjo është informatë më rëndësi. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wasalam jetoi disa vite me nënën e tij. Dhe në moshën 6 vjeçare duke u kthyer nga dajt që kishte në Medinë, rrugës i ka vdek edhe nona. Do thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam herët ka mbet edhe pa babën edhe pa nonën. Pas nënës e ka marrë për kujdese gjyshi i tij Abdul Muttalibi, i cili ka vdek pas 2 viteve, kur i kishte pejgamberi 8 vite. Pastaj e ka marrë në përkujdese agja i tij Abu Talibi, i cili ishte i varfër, kishte shumë fëmijë dhe mezja dilte për fëmijët e vet e jo për pejgamberin alayhi salatu wasalam. U rrit pa prind, pa përkujdesje, pa përgdhelje prindore, pa ngrohtësi familjare, u rrit në vështirësi, në sprova, nuk ishte fëmijë i llastuar, nuk ishte fëmijë i cili, domethënë, jetonte në argëtim e ndëfrim, por që nga mosha e re pejgamberi alayhi salatu wasalam realisht punonte. Ishte në fillim bari delesh, kujdesi për delet edhe për devet e kurejshve, që në këmbim me këtë të merr ushqim për vete dhe një mbjetesë, domethënë me plot vështirësi. Kështu rrit pejgamberi alayhi salatu wasalam. Kjo është nisma e jetës së tij. Dhe këtë periudhë kohore ja përmend Allahu xhallahu ala, sikur thashë në sunet Duha,
ke qenë jetim, s'ke pas streh as përgdhelje, na të kemi strehua dhe na jemi kujdesur për ty. Pse është të ndërruar e rëndësishme me undal tek stacioni i të qenë jetim? Pejgamberi ka qenë jetim. Pse është kjo më rëndësi? Pse Allahu e përmend këtë periudhë të caktuar kohore, pasi kjo periudhë është herët. Do në pejgamberi s.a.s. pastaj është rritë, është martua, ka rrahtu punë në shumë aspekte, tek në moshën 40 vjeçari ka shpallja. Po flitim tash për një kohë, pra 30 vite para se më shpallja. Çka është kjo interesante? Nga mësime që i marrim të ndërruar Vëllazër shkurtimisht është e para është se kur Allahu e merr në kujdes dikë, ja kompenzon gjitha humbjet. Domthonë s'ka pas bab, s'ka pas non, s'ka pas kush më kujdes për të, i ka mjaftuar Allahu te barekuhu teala. Prandaj të ndërruar Vëllazër, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte fëmijë shembull, edhe kur ishte i ri, edhe kur pastaj kalon në moshën e pjekurisë, përmendo, pa një edukat familjare për kujdeset caktuar, arriti të merr titujt më të lartë mundshëm shoqëri, as-Sadiqul Amin. Ai që flet vërtetën dhe ai që është besnik, ai që nuk të mashtron, ai që nuk të rrethon kurrë. Shikoj çfarë tituj mori një jetim. Asnjëherë nuk mbahet mend se ka gënjur. Kur madje edhe ka kërkuar një konfirmim të tillë nga Kurejsh kur i mblodh në Safa, kur e shpallja çfarë tha? A ju kom gënjur ndonjëherë? Than kur s'na ka gënjur. 40 vjet, asnjëherë. Përmendot të ndërvozër për një edukat të këtil sa edukator duhen. Sa njerë, sa mësus më njët gati, mos mashtra, mos gënje, mos zbaptë. Sa? Kjo asë se kështë. I kështë Allah në gjellë vala. Këna mësën të ndërvozër se bepet, shkacet, rëthonët janë më rëndësi, normal, janë më rëndësi. Edukata familjarë është më rëndësi, edukata e shkollë është më rëndësi. Mirë po. Njeriu që në Allah më bështetet, gjitha kushtet pas janë relative. Sa ne ankohemi për shembull se vallan këtë rrethonë është vështirë me majt fen. Vallan këtë rrethonë është vështirë me fol vërtetën gjithmonë. Vallan këtë situatë është vështirë me koni drejt gjithmonë. Apo ankohemi për shkak të rrethonave situatës. Ja pejgamberi sallallahu alajhi wasallam përkundër rrethonave, përkundër vështirësive ishte i drejtë, i sinqert dhe ishte njëri përkushtuar. Prandaj ai që me Allahun lidhet, ai që Allahu e ruan, ai që Allahu për të kujdeset, i mbijeton të gjitha sfidave, të gjitha lasheve. Kështu që të ndërruar Vëllazër, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në këtë moshë nuk ka ditë mu lidh me Allahun xhalla xhelaluhu. S'ka ditë. Qase Allahu xhalla çka i tha? Ma kunta tadri mal kitab wala al iman. Ti s'ke ditë as ka libri, as ka është imani. Ai s'ka ditë. Na sot e dim. Nga sa ai na ka mësuar pejgamberi alayhi salatu wasalam. Na dim çka libri, e dim çka Kur'ani, na dim çka besimi. Ne edhim që ka u lidh me Allahun xhallahu ala, ne edhim që ka është në Allahun më mbështet. Nëse atë Allah e ka rujt, pa i ditë këto, e na që i dim sa du të me qenë të ruajtur, na që i dim që ka është besimi, kush është Allahu te bareku te ala, dhe sa është e rëndësishme në Allahun më mbështet, sa na duhet kënë jetën tonë. Andaj, të ndërruar Vëllazër, këtë më rëndësi, me i pas gjendën e mirë, edhe situatën e rrethant, mirë po, një çështje ta kuptojmë nga ky jetim. Mos jeto me kushte, mos e kushtëza të qenërit i mirë me kushte, bëhu i mirë për kundër kushteve, bëhu i moralshëm për kundër kushteve. As Jusufi a.s. nuk i pat kushtet me qenë i moralshëm, të gjitha rrethanat ishin kundër Jusufit a.s. Kundër moralit ti, kundër turpit ti, kundër ndeshmërisë ti. Mirë po me lenë Allah xhallahu ala ja doli. Kur aja gruaja provokoi Jusufin a.s. në pallatin e saj, që ai të binte në amoralitet me te. Krejt rrethanat e asaj kohe ishin shtytse për më ranë amoralitet. Nuk kishte rrethan frenuese për të ranë në amoralitet përveç njerës. Aja ishte frika ndaj Allahut te bareku te ala. Dhe kemi aftan. Kë imposht këtë rrethanat, krejt joshjet, krejt tërheqjet, krejt interesat, krejt lakmit imposht besimin e Allahut xhallahu xhelaluhu. Ky jetim na mëson.
Edhe vllai i tij Jusufi na mëson. Prandaj s'ka ankesa. Mbështetun Allahun te barekuhu teala. Ti e parasysh dalën para ty dhe krejt tjera që let pastaj. Krejt bin. Sikur që ran me pejgamberin alayhi salatu wasalam. Të ndëruar ajo që mësojmë këtu gjithashtu është se kur Allahu don me ngrit dikën, si duhet familja, si duhet rrethana, si duhet e ka ngrit Allahu xhallahu jetimin. Prandaj Kurejsht e Mekës janë çudit qysh një jetim pejgamber. Kam prit për shembull me ardh i dërguar i Zotit, djali i Abu Jehlit, babën me autoritet, familje e madhe, pasuri sa dush, po ky me kon pejgamber. Hajde kam përmendu me kon pejgamber djali i Ebu Lehebit, këta elitarët e Mekës, nga Kurejsht e Mekës, asni nuk e bë. Mirë Allah tha, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allahu e din më së miri ku e vendos pejgamberllëkun, ku e dërgon shpalljen. Prandaj, të ndëruar, nuk duhet njëri kur me një qmu mundësi që i ka, të kësha pasën e babën, të këshum kona në këtë vend, të këshum kona në kështut. Në Allah më përstetu. Kur të në Allah dikon me ngrit, vallahi ngrit, edhe kurse ka babën, edhe kurse ka nonën, edhe kurse ka gjykshin, e ngrit Allah të barë këtale. Sa njerës, për shambull, dalin nga familje fetare, pas janë fetarë. Sa njerës nuk kanë familje fetare, pa dalin besimtarë. Kush e udhëzën këtë, e kush e len këtë pa udhëzim? Allahu te barekuhu teala. Andaj nuk duhet asnjëri njeriu me qenë peng rrethanave, po nuk e përjashtojmë mundësinë, thashë më herët, se rrethanat, mundësitë, faktorët e jashtëm janë me ndikim. Por ka mundësi njeriu që duke u mbështetur në Allahun xhallahu ala, duke kërkuar ndihmën e Allahut te barekuhu teala, me angazhim me zë për kushtin mia dal, ka mundësi. Dhe kjo na duhet. Ne na duhet çkyjm kurrëm. Ne na duhet çka lidhje me Allahun xhallahu ala. Na duhet të më të fuqishëm se rrethanat, të më të fuqishëm se faktorët. Nga sa ai që është me Allahun është i fortë. Ai që është pa Allahun është i dobët këtë dunjon me Allahun. Dhe ky është mësimi i jetimit. Ky jetim këtë na mëson. E ngriti Allahu xhallahu ala kur s'pat kush më shtyp përpara atë. S'pat familje, s'pat dikush që shtyn. Mirë, po kur Allahu e ngrit, vallahi s'ka kush e ul. S'ka kush e ul. Nga mësimet e jetimit të ndëruar është edhe se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pregaditej për mision të madh. Mision, domthonë me peshë të madhe. E pregaditja për misionet të mëdha nuk bëhet përmes luksit. Nuk bëhet përmes lastimit e lazdrimit, jo. Po bëhet përmes seriozitetit, sprovave, gatishmërisë me i të kalu ato, durimit e kështu me radhë. Dhe Allahu xhallahu ala e pregaditi për mision të madh. Kështu të ndërrua vëllezër, mirë është njëri me tu mirë, elhamdulillah. Mirë është njëri me pas punë mirë, po jo me u lazdru, jo me u kushzu, por me kuptu që jeta është me sprova. Sot ki, nësë nuk ki, aje i gatshëm. Sot je shnash me zër smut, sot je këtë, nësë e kjatë. Ata njëri nuk duhet me qenë, dhe me thonë, i përgdhelur, i lastuar, apo për një preke të vogël, me ju një klith ma kështë diku, që kam gjetë, ka dalë, dunjaja është shtotë. Ata dunjet nuk e mësu më sprovu. Dhe në momentin kur një sprëvëtit për para dorëzohet, gjënzohet, qanë, bërtet, klith, e kështë më radhë. Jetë e ndryshe. Dëshë më kuptu jetër me tillë situata. Andaj pejgamberi asom, ka me qenë një pejgamber që kanë me e kundërshtu, kanë me e fy, kanë me e shty, kanë me ushtru mbi të dhunë. Një fëmijë i përgdhelur, i lastuar me Mekë, nuk mund të përballojë në situatë tillë. Dhe Allah xhallahu ala përgatiti jetim që 100% mësohet me mbjetu, që 100% mësohet me qenë, domethënë, i gjendshëm për situata të ndryshme. Dhe kjo është ajo që na duhet me eduku na fëmijët tonë brez të arshëm, po begative, po mirësive, po lehtësimeve, sa më lehtë më mirë, por jo me u llastu, jo me u kushzu, jo me uçmend fatkeqësisht me ran depresion, në stres, momentin kur na mungon diçka nga luksi i dunjos apo. Shikoj sot për shembull njerëz që mësu si me bë munal interneti çka bëu kia. Me bë munal për shembull vërtet çka ndodh. Me bë mos e pasi telefon që aty nga shokët i çka bën atë. Me bë mos e pas një film caktuar të mbathurave ose teshave ose çka jeta bën apo ato. Dhe ky jetim na mëson të ndëruar, na mëson realitetin e jetës.
na mëson seriozit në jetës, na mëson përkushtimin që duhet të pasni në jetë përkundër situatave dhe rrethanave. Jeta është e tillë. Jeta ka sprova, ka të lashe. Sa dje në këtë situatë dhe në tjetër. Prandaj të jemi të gatshëm për gjithçka. Omeri radiallahu ta'ala në ka thonë, ikhshawshinu fa inna ni'am la tadum. Mësoni ka pak me rënu me të shtirë nga se begatit nuk zgasin gjithmonë. Mësoni ka pak në situata me flajtë dhe kur s'është fort butë, edhe ka pak edhe nështë ta mëse pas gjithmonë mirë se nuk i dihet jetës atë. Por sot, fatkeqësisht të ndërgozër, luksi e dobëson njeriu. Nështë sprovat e forcojnë, sprovat e bujnë fuqishëm, në nuk bën me kërku sprovat, larga saj, nuk bën me refuzu begatit, jo, mos të keq kuptohemi, begatit shfrytëzoj, jeto mirë, jeto rahat, elhamdulillah, por mos u llaston begati, mos u kurzon nga begatit. Para mendoj që mund të jetë si ta dyshe, mëso u ka pak më kaluar në vështirësi dhe në telashe. Andaj ka edhe agjerimi. Pse agjerojmë? Një nga arsyet është që pak edhe ta kuptojmë hallin e fukaras, ta kuptojmë pak edhe çka i bën me kon unt, nga se njerëzit nuk din një vetë çka është me kon unt, nga begatitë e caktuara, e shumta, apo? Edhe na sot shumica nga ne mos me kon agjerimi, s'din çka i bën me kon unt, nuk e din, se s'bën puna apo. Atë me përru ka pak urin, me kuptu ka pak lodhjen, me kuptu ka pak vërtërsit, është në dobinë e edukimit e të formimit. Ka se njëri nuk i din çfarë situata ka rënë. Po edhe që mos me kalu sprova, veç me u forcu edhe me u trenu në çdo situatë me mbijetu është përparësi për njeriu atë. Dhe ky hetim na mëson të mbijetojmë në rrethana të ndryshme të jetës. Na mëson seriozitetin, na mëson sabrin, na mëson stabilitetin, fuqinë, na mëson burnin. Muhamedi alayhi salatu wasalam. Nga mësime që i marrim nga ky hetim të ndozur, domthonë kuadër të me çdo që apo marrim, është edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka lënë si hetim që të jetë shembull për gjithë. Për shembull për gjithë. Don, a ka më poshtë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kuptim të sprova dunjas? Nuk ka. Nuk ka. Nuk ka mund me kon pa babë, me pas nonën. E qysh ka shembull me qenë për ato që s'ka nonë? Ose ka mund me pas babën, një nonën. Dikush se ka as njënin. A dhe i ka ra në shkallën më të pëllë sprovës. As babë, as nonë, as gjë, shkurgjë. Do onë, krejt kanë mësi me pas, i uritur, edhe fukarat e kanë shembull, e lemët e pasurit. I privuar nga shumë ato që gëzonin fëmijët e Mekës, që gjithë privuarit që kanë probleme, ta kanë shembull pejgamberin alayhi salatu wasalam. Andaj është shembull për gjithë. Dhe kena me kuptu se në çfarë situatë që ti e arsyetosh, të kujtohet kush? Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ai ka pasur më vështirë. Kush domon e ka pas situatën më të rënduar se pejgamberi son në Mekë? Kush? Nëse dikush thot diçka sot pse falet, pse agjeron, një fjalë thjesht ta thot, ajo s'është kur në krahasim çka i ka thënë pejgamberit alayhi salatu wasallam. Të ndrohet sot njerëzit për një sprovë më thjesht, më të lehtë apo mendon më njëherë me hiq don nga obligimi fetar, mendon më njëherë me shkel kufinin ka dal sabër. Pejgamberi son falej e i hudhnin zor, fali shprehje të devës së therrë, dy cilët e devës i hodhin qafë, ai vazhdonte më fal ato. E asnjë nuk ankohet tek Allahu te barekotara, o Zot, çka po mbojnë? Unë s'më më bëj sabër sot, unë suni baj këta njerëz sot. Asnjëra. Durante pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Prandaj i privuar nga ushqimi, i privuar nga pija, i privuar nga lëvizja, i privuar nga çdo e drejtë. Mbeti rob stabil Allahu te barekotara. Ai sot për insan thjesht hin haram. Për insan më të vogël nuk ngjinon. Pse zgjinon Allahu unë smoj pa kafe, unë smoj valla pa kaftja, unë smoj. Që është valla jeta, çu smunesh Allah. Çu smunesh? Ha njëri smut, i shtym mosh, në rregull ka lehtësime. I shnosh djalë i ri nuk gjinon. Pse zgjinon? Pse i lazrum, në ato të parën. I kurzuar me kushte të caktuara. S'është mësuar me sakrifiku për fe, për Zotin te barekutaala. Bon fetar, besimtare, nëse shkon jeta mirë.
moment kur një pengesë detet, unë shkova të shtëpia se unë s'më më vazhdo tutje. Jeta i ka pengesë të veta. Andaj kush është pengu më shumë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Andaj çdo sprovë që kalojmë është e pamundshme mos me e gjetë ngushëllimin, mos me e gjetë udhëzimin, mos me e gjetë modelin tek Muhamedi alayhi salatu wasallam. Gjithçka, çka dush, ndash të humbje të prindërve, ndash në mungesë të përkthjelljes familjare, ndash mungesë aspekt ekonomik, ndash në probleme sociale, ndash në refuzim, ndash çka dush, e gjen shembull tek pejgamberi sa. Ai u rrit pa prind dhe u martua e nuk pat fëmijë. Pejgamberi ka pas fëmijë, është e vërtet, por ai gëzoi këta fëmijë. Të gjithë i vdeqën një pas një. I vdeqën një pas një. Veç një vajzë i kamet, edhe e ka vdek 6 muaj mas pejgamberit alayhis salam, Fatimi radhiyallahu anhu. Krejt fëmijët i kanë vdekur apo. Andaj ndaj ka shembulli i qellit prind, ndaj ka shembulli i qellit fëmijë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është modeli i kompletuar për gjithë ato. Asnjëherë s'ka arsye një më anku as më dorëzu kur e ki Muhammedin alayhis salam shembull. Ai që ka pejgamber Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ai që i një mësimet e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, s'ka mundësi asnjëherë me gjetë në një arsye për dorëzim apo gjynxim apo largim nga obligimet e Allahut apo kalim të kufive, për shkak se ai ka hjek më shumë, ai ka sakrifikuar më shumë, ai ka bërë sabër më shumë. E pse unë të nuk e bëjmë? Ndërthona shumë më komode, shumë më luksoze, shumë më të favorshme se që ka qenë Muhamedi alayhi salatu wasalam. Dhe për fund të ndërrohëzër, Allahu xhallahu ala bëri jetim pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, aja din arsyet. Po ne po i nxjerrim disa nga ato që dietarët kanë përmend. Se Kurajshët e Mekës kur doli pejgamberi sa publikisht që t'u kumtonte Kurajsh është pejgamberi Allahu te barekuhu teala, filluan me pretendime. E ki për këtë, e ki për atë. Andaj nuk patën realisht ku mu kap tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Me kohën që për shembull familja e ka shty, ndonjë pushtet që baba e ka pas, është u huptash për librin e pushtet, agja, kur gjë është absolutisht. Kur gjë. Prandaj çdo pretendim që do ta njolloste misionin e pejgamberit sa u rënua duke qenë ajetim. Gjithçka. Çdo pretendim i ndokujt se kërkonte ndonjë famë që familja e tij e ka gëzuar tash me rikthy prap binte për ujë. Nuk ekzistonte fare. Ai vdiq babën se ka pa. Çfarë famë kërkonte? Kush është të përpara? Nuk ishte të ndërrozë familja. Po zakonisht ose familja ose shoqëria e shtyn njërin përpara për me kërkuar një famë caktuar. Shoqëria nuk ishte, nga se shoqëria kundërshtonte. Familja nuk e kishte. Atëra çdo pretendim se ishte për famë binte në ujë. Nuk qëndronte. Përveç asaj që është e vërteta, se ishte i dërguar i Allahut te barekuhu teala. Prandaj të nderuar, ky stacion me rëndësi se pejgamberi sa nuk është rastësisht ajetim. Nuk i vdiq baba rastësisht e ndonë rastësisht, jo. S'ka rastësisht. Gjithçka ka urtësinë e vet, gjithçka ka mësimin e vet. Veçanërisht kur lidhet me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Andaj po shihni një situatë po domthon ndoshta e hershme në jetën e tij. Një stacion i largët nga misioni, sa mësimin e sa lidhën e ka me misionin me jetën tonë. Parmendoni ato stacionet e ardhshme që ka me qenë ende më direkte, më konkrete, më thellë në jetën e pejgamberit sa mësime do të prodhojnë për jetën tonë edhe për dëshmërinë tonë. Këto një udhëzime edhe për neve të nderuar vëllezër që dalin nga ky jetim. Jetimi që e mësoi botën, jetimi që e shpëtoi botën me lenë Allah të manduar, jetimi që nxori botën nga errësira në dritë, që ktheu drejtsinë pas padrejtësisë, edhe ktheu shpresën njerëzimit se jeta vazhdon tutje, pasi që njerëzit e kishin humbur shpresën se ka mundësi me vazhdu tutjen e padrejtësinë dhe pangopsinë që njerëzit e kishin në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj një jetim por me Allahun bërja çka nuk mund të bën ndoshta një shoqëri e tërë me këtë mekanizmet edhe faktorë që i ka. Allah na bëf pejgamberin model, shembull dhe na mundsoj që të përfitojmë nga ky jetim edhe të përgdhelim kokën e çdo jetimi, e të kujdesim për jetimin
nga se ati i mungon shumë e më spaku ushqimi. Jetimeve ju mungon më spaku ushqimi e veshmbathja, ju mungon përkthjellje, ju mungon kujdesi, ju mungon edukata. Prandaj kudo që gjeni mundësi me eduku një jetim, me kujdes për një jetim, kujdesuni, nga se jetim ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kaq për këtë pjesë, takohemi inshallah në dersën e ardhshëm me një stacion të ri nga jeta e pejgamberit dhe konvertimi i këtij stacioni në jetën e përditshme për mësimet tona edhe për jetën tonë. Deri në takimin e ardhshëm, Zoti ju ruaj, agjërim të këndshëm të pranuar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katira.